ka mbetur edhe një javë që autostrada e dytë në Kosovë të jetë e hapur për qytetarët. Autostrada Arbën Xhaferi ka gjatësi 65.5 kilometra dhe do të lidhë Prishtinën me Maqedoninë Veriore për 45 minuta. Koridori rrugës 6 dhe 7 të bëjmë pjesë në koridorët ndërkombëtare dhe pan-europiane të transportit, shqy që standartet autostradës e Kosovës mund të konsiderohen nga standartet më të mira europiane. Të lumë të rshpreje në veçanti bizneset të cilet e frekuentojnë rrugën aktuale e që e vlerësojnë të rezikshme. Mu hopë autostrada bëhet shumë rrugë për neve, shofitave, si të mësë, shumë në vletuhet puna. Një shtetë si mësë ta ka, si të mësë, rrugë të infrastrukturën, mirë atëherë, s'ka kur gjo heqë. Autostrada Arbën Xhaferi përbëhet prej 13 urave duke përfshire dhe urën më të gjatë në rajon, me gjatësi prej 5.7 kilometra. Një nga gjërat specifike që ka ura prej 5.7 kilometrash është që janë 4 lojtë ndryshme dizajnit dhe projektuara bronda kësaj ure. Pika më e lartë e saj është 74.5 metra dhe janë mbi 1400 trarë të vendosur mbi këtë urë. Për kryerjen e punimeve ishin të përfshirë mbi 9.000 punëtor, 80% e tyre nga Kosova, dërsa ishin të kontraktuar edhe 900 kompani vendore. Alberta Hashani, Top Channel, Hani Elezit.